me që është edhe sezona e konservimit të urshive. Proceset, na të gjithë i bojmë konservimet edhe në mënyrë familjare, por edhe në për industrit që çdo ditë janë duke u rritur në Kosovë për punimin, konservimin e pemëve, perimeve në përgjithësi. Kushtet themelore të konservimit të pemëve, perimeve janë fillimisht ato praktikat e mira të higjienës, praktikat e mira të punës gjatë të proceset të përpunimit dhe të konservimit e tyre. Cilësia e çdo frutit, fillimisht çdo konservus e pranon një frut me cilësi të lartë që ka një përbërje të mirë. Janë disa kritere do të thotë që duhet plotësuar, apo? Operacionet themelore për konservimin e pemëve perimeve, kryesisht bëhen në frutit e jetë i pjekur, mos të ketë dëmtues, bëhet pastrimi tyre, edhe vinë ato operacionet tjera, pastrimi i frutave, edhe hapsirave kuat.